Teksa qendrat për pritjen dhe strehimin e emigrantëve në Shëngjin dhe Gjadër pritet të bëhen funksionale duke filluar nga 1 gushti. Euronews Albania bëri një hulumtim në terren. Gazetarja Alice Taylor i vizitoi të dyja këto qendra, por pa arritur të hynte në brendësi të tyre. Hyrja në qendrën pranë portit të Shëngjinit ishte e pamundur për shkak të sigurisë. Ma për mua, u mirë është një tur qendri. E dhe grande, derën, është një qendrë për një grande. Nuk dalohet me kamre, dhe u kam pak problem me oficerin sigurinë, se u kam pilte dhe do të një kamre, dhe tha, jo, nuk lejohet, i. Po, tha, një qendrë është në bula. Do me thonë, njërez me grande, në moment, rinë e Shqipëria, nuk lejohet jashtë qendrë, edhe ka shumë sigurinë, shumë policia. 20 kilometra më largë në Gjadër, punimet vijojnë. Me sy mund të dallohen kamion që hyn e dalin në perimetrin e kësaj qendre. Qendra 2 është këtu edhe ka një oficer sigurinë jashtë edhe tha nuk me ka, jo me kamerë, është dallohet, nuk lëviz brenda edhe nuk do i pja informacion për qendra. Kam një hyrje edhe ka shumë trucks, shkon brenda dhe jashtë me guri dhe rrerë brenda, nuk e di pse. Po qendra nuk është gati ndërtim, nuk fillon. Po mendon kam një hyrje tjetër. Po nuk e di ku është edhe kam pak frikë sepse sigurim është pak i lartë edhe nuk do folmi gazetare. Vendasit që pranojnë të flasin para kameras janë të pakt, por ata që janë të gatshëm të përgjigjen, thonë se nuk janë të shqetësuar për emigrantët që do të vinë. Për ne s'ka asiloj rëndësie për asyrëse, s'për isha si diqka. Emigrantë më amene, ne kemi qëndru dhe vetë në vendet tjere të bashkimit Europian. Si emigrantë kemi punu atje. Basë këto emigrantë nuk vinë për të punu, për ne s'na prishin asë diqka. S'na shmos mlos asiloj problemi s'ka mas. As për pjesën e racizmit, mi fjallë që nga mund t'jenë atas, unë se shikoj, si janë negative. Po, që nda, këtë dhjën që me thanë, në shumë mje kanë bërë që kanë brusë, dhe na e kena emigru dikur, edhe ata të vinë, du të knetë në rrë, me ligje, me gjana, kajtë në regu, qeveria ka minu bukur për ta, bravo. Në qytet kam bërritur edhe një organizat nga Italia e përbër nga studentë juridikut, hulumtues dhe disa avokat. Në kushtet e anonimitetit, një antare ndau me gazetaren Alice Taylor arsyet e vizitës dhe shqetësimet lidhur me këto qendra, të cilat janë kundërshtuar zëshëm nga organizata për të drejtat e njeriut. I would say that the main concerns are the access to a lawyer, basically, because lawyers, it's going to be applied to Italian law, but the lawyers are going to be in Italy. So there is provided a communication via video call, but it's not quite sure how you're going to reach the people inside and how it is going to work. And also, it is not clear who is going to be monitoring the camp. So there's going to be a sort of detention, let's say, or even non-formal detention. Po në kushte anonimiteti, një shtetas afgan i cili jeton për një viti në Shëngjin pasi u largua nga vendi origjinës me ardhjën e talebanëve në pushtet, tregoi përvojën e tij në Shqipëri. The Italian government wants to send some asylum refugee people into Albania for processing their application. Do you think the life is hard here for foreign people to try and live? As we have experienced here since 1 year, it is difficult for foreign people to live here. Kryeministra italiane Giorgia Meloni vizitoi këto dy qendra më 5 qershor së bashku me homologun shqiptar Edi Rama.